ما أمرنا الله التبارك والتعالى ذات ده من ده إن شاء الله تجات ما يتبكواار تصفقوا لبرنا أجريمت كتاب الصوم عند إمام كدريو لبر تيتنيو هره عنفيفة بيماتنيو هره فقط Ku këtë liber në ka shkrua autorin në vitin, në ka shkrua autorin në shekullin në 5, sepse e ka bëdek viti në 428 Hijri. E pastaj, Hanefit, në të gjitha zenderatat dhe vendet në për shekullit të ndryshmë, kanë punuar me këtë liber, e kanë komentuar, e kanë spjeguar, me 10 komente, spjegime. Së dhe që tjetë, o është liber të jetë i vlefshëm, e për mbledhë, është i shkurt për e për mbledhë fiko në hanefive krejt, e ka nevoj për të spjeguar, për të shtjelluar. Thëtë autori, Kitebës sa unë. Libri e a gjërimit Imam Kudriju pas e ka folur për pastërtin pastaj për namazën pastaj për zëqatin që e në kapitoj të mehërshëm fletë tani për kapitullin e agjerimit. E ka cekur agjerimin pas e zëqatit, duko u bazon e hadithin e Abdullah bin Omerit, të njohër, i cili të regan se për sallallahu aleyhi o ka thonë, bunje l'islamu ala khamsen. Islam është ndërtuar mbi pas shtylla. شهادة لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله شهادة تقدش بيا سزوت يا نقاط يتر بستي كمرتان تابر وحتنا تدريت اسم محمد رسول الله و الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت بستي falja e namazit, pastaj dhenja e zëqatit, pastaj e gjërim e Ramazanit, pastaj hajë i shtëpis, është jalla shtëpis qabës e pëkuar. Me këtë rënditje ka të sekurimëm të rëmidhiju e hadithë është të dënë Bukharirë, më slimë për rënditje të ndryshme. Ku pegamere a.s.s njëherë ka folë, ka th... E ka cek shahadetin, i që shahadeti i përket shkencës e besimit të uhidit. Andaj fuqahat, jurisat islam nuk mërë me spjegimin e shahadetit, respektivisht me akiden, po ata mirë me akide, dhe kanë kapitull të veçantë kur del njëri për fesë, dhe që do të me bo me te e që e futë të dhejë penale atje, por në përgjëllësi, fëkho mërët me dispozitat e tjera, fillën prej namazit, e pastaj të zëqati, agjërimi, haqë, dhe kapitujt e tjera. Pra, e rëndësishme për neve këtu është, se pejgamberi sallallahu a'l-salim e rënditi të zëqati, e rënditi agjërimin pas zëqatit, e në sepse në disa transmitime tjera është zëqati pasagjerimit. Fukahat kanë shku edhe në këtë në këtë lloj sipas të hadithit në librat e tyre dhe kanë folur për Kitabut Tahare, Kitabut Sala, kapitullin namazit, Ta në libra të fekë këtë fillojnë me kapitët namazit, krejt. Por për dere sa namazit ka kushte, e kërësër është pasërtia, kanë folën për pasërtin, edhe kanë vendohës atje titull të madhë, kita e bëtë të harë, kreva për kapitull i pasërtis. Ta në pasërtia është që është gjatë, e madhe, shumë e gjerë, kanë folur gjë rëgjatë për te. Pasër ti e vogële, pasër ti e madhe. Ta aty në fotë dëtsira te. Dhe kështë të më radhe shonë gjëra, dhe rritëk, ku njëri ju bëhet gati për me hynë namaz. E pas ta i kanë folë për namaz, gjëra gjatë. Krej që ka ka të bëjë, rrëth namazet dhe lojët namazet e tjere tjere pastaj kanë folur për agjerimin, për zëqatën, e pastaj edhe për agjerimin. Ta më, më të edhe më më Allahu e pas të më shirua. Thëtë autori, e saumu fi lëgati i bareton anëllim sak. Agjerimi në aspektin gjëhësor. Aspektin gjëhësor, A është el imsak. Ne përdorum kur është imsaku në rëgazanve që në ti. E që imsak dhe me thonë me ndal nga diqka, me ndërprej diqka, që je kanë të vepru të ba, tashë nal. Në këna hërë të anotën, tashë nal. Imsak. Imsak në gjohë në për dore, edhe kur njëri ju të se folëri, nuk fletë më, zdenë me folë më. Thuat, emseke, anë lisani hi, ose emseke anë kelami hi, nuk fletë, nuk dhe me folë. Kë ka ardhe në Koranë, surat më rjemë, pasi që më rjemë ja e lindë, a.s. Ju tha asajna, فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نظرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا كرالين دي بي بنفت إيسا السلام يوثا أصاين أصاين أصاي نسا تاقان دوني نيري كا بوبل هيد كا بيس هيد السيقورش تاقان مت بيوت كو يؤون كان بوي مساك Nga nuk flas. Nuk flas, dhe ata kuptojnë. Kështu ka qenë një orë të këta. Të këbën Israel ka qenë një orë. Një gjë e tilë. Felen o kelli me lio me insia, dhe sëtë nuk i flas askojt. Për paslaj, atë pas taj, kur atë e atakuar, me bëbë ndorë, dhe i thanoj me rije nga morë e këtë frët. Në, në se ke pas të avire, për dhe baba se kam borë riket që ande e këndej, a ju nuk foli azë, fe e sharet i leji, me dorë nga bebe e vetë, pëtë me këta, më se me të sepse në së flasë. Kështë ka qeni një uhur kjo, të këbën në Israel, por aje që shëtë të fësirit, më rëndësi një më në interesën, se Allah për e një një dhërë të lërë rrahmanin, sau ma, zëtuar para Allahot, apo jemi zëtuar Allahot, sau ma, a gjërim, sau. Edhe nuk o këtë menet, për këtë fjalë të gjërimit, nuk o për qëllin, pa homore, pa pi, por pa folë. Pra është në gjohën arabe për dorët, kër një riu, ndalet nga të folëret, e thojnë, a jështë ka bës sau Për sa unë është edhe të ndalërët nga ashqimet, e që këtu del tani në kuptimin terminologjik apo shariatik, apo fetar, e që është më nalë, më ndërprej, nga ashqimet, pijet, kontaktin tim, dhe gjera tjera të sëllë të pishë në gjërimin, nga agimi i vërtet apo i dytë, dherë në përëndim të djelit me njet. Në gjithë mund të një ashtu me njet. Pra në kuptimin fetar, sau agjërimi është kë. Me ndërprej, gjdo shqim, gjdo pije, apo çdo gjatë që ta prish algjerimin, pastaj ngon kontaktin tim për një kohë të caktuar që është prej hyrjes së im sakë të pei hyrje reagimit të dytë, apo agimit të vërtet dhere në përëndim të djelit, me njetë, me njetë të fjallën për ibadet, me u të Allahu Azze u Gjellë, që shëbojnë a ne muslimant, sepse ka njerës të cilët mujnë me najtë, jo vetëm për agimit dhere një përëndim për hamurë por ndo shtë arrinë për i natën më herët, për hamurë për por nuk e ka njëtën për ma afru të zoti për ibadet, andaj edhe nuk e shënë vëti badet, ju krynë punë ndo shtë për ata që ka kanë vendos, apo për ata që ka kanë bëhë, si fjala vje për dyjet, por si shkërkot i badet. E ne kemë qëllimi kërësor për i badet, sepse të ne i badet është mbi të gjitha dhe është kërësori. Uh, Agjerimi të këne në islam që pëmë nga hadithi ibn Umerit radiallahu anhu, po edhe ma jetë e koranore me hadithet shumëta, dhe të gjithë muslimat të din se është shtyll për shtyllave të islamit është farz për farzave të Allahot të prera asë kësh për muslimon me nuk diskutan në ledishmerin e këti muaj të bekuar se është farz e farzën e i di muslimat që ka dhe të thotë urdhër e prejër i Zotit, ku dëhët a kry në muslimat. Për a Allah i madhuruar kësvrita jetë e koranore, duke në dëshmuar, vërtetuar, argumentuar, qartë, se gjërim është fars për muslimat. Dhe më thonë, nuk ka rësie mësme kry, pas nëse i për atyre që ka justifikuar shariati, e që vinë ma vonë ata të cilët të cek autori. Ka thonë Allah, Azza zë u gjeld, ja i hëllëdhina, amënë, këtë bë alejkëm o se ja, këma këtë bë qablikum, la alejkum, të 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 o ju mësliman, o është ju a gjërimi farës, apo obligim, apo dëtyr, ashtë të seqë, i është bërë atyre që kanë qenë para jush. La të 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 ndoshta me shprejës, me qëllim, që ju të arrini një shkallë të dëveqmeris, të takvalokot, të afruhëni, të, të Allahu i madhruar. E a jeti për në ordhëran, për në, në tregën, se në është bërë farës, e kjo farës është të bërë, pasi jeshtë përngurë mëslimant në mëdi, sa kanë qenë i mekë, A gjërimi nuk ka qenë farsë, po kanë a gjëruar ditën ha shure, kanë a gjëhashurët, kanë qenë edhe maheret, ma herët, ma djede dhe më shërket, kanë njëftur këtë ditë, por a gjerim, me kuptim në plot muajt Ramazan, nuk ka qenë një uhorë, seve s'ka qenë farsë në periudhën me kaose, por është bërë farsë obligim në vitin, në vitin e 2 të hegjëri. Para luftës së bedrët, është bërë obligim mu Ramazan 1. Pra është bërë ju obligim agjërimi, që është bërë, që është bërë aty në që kanë qenë para jush, e që e përkuptu qartë se edhe popit e hershëm, e kanë pas për obligim me agjëru, përmëvërësishtë mënyrën, se se kanë qenë të rëdhruar ata të agjërojnë, e që është mesele diskutabile mes ulemave, por a kanë pasër. Dhe të tjerët, dhe për ka shumë argumente ndërto për shumë të gjithë e dimi nëjë, apo shumica e jonë, hadith në pëgjami e Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, me rrëth Davudat, lajës sëllam, tonë dimë që Davudi ka a gjëruar një ditë po një ditë jo. Ku ka thonë lajës sëllam, lajës sëllam, khejro se si jam sa mu e khi Davud, ka një sumë e jomen, po juftër e jomen, Agjerim më i mirë, ka qenë agjerim i vla të Davudit, ka agjeru një ditë, e ka hëngër një ditë. Pra ka agjeru Davudit, ka në agjeru pejgamer të Allahot. Pra ka qenë një uhrë me herët, le alikëm të të konë, ndoshta jo, në përmet agjerimit, apo përthoj ndryshe, agjerimi ju shpije, ju qënë, ju ngritë në shkallën e dhe vëqëmërisë të akvalohë këtë. Pra gjërimi është bërë farës me ajetë kuranorë, po edhe me, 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 me ajetën qëtër që vje pak ma poshtë, tek ka ajetët a ku Allah më adhruar, thotë femen shahi dhe minë, ku më shëhre, fel jo së Dhe ajetë cilë e prezentan, e gjallë, këtë muaj të bëkuar, e nëzën gjallë, këtë vetë duke qeni gjallë dhe shëndoshë dhe dhe dhe, fel jo leta a atë. E që në urdhër e prejer, i të madhët të Allah, fel jo urdhër një prejnë i Zotit për të agjeruar muajnë Ramazan. Edhe dithet e pegamirit sallallahu aleyhu sallem janë të shumëta që është thamë pak meherët rrëth obligi shmeri se agjerimit i muajt Ramazan, ndërto hadithi i bënë mire që të seku meherët, ndërto hadithi i Bukhariju të mëslimit, të Ahmed dhe shumë të tjerve, të cilët të regojnë se ko erdhë një bedojnë, bedojnë katër nërë fshatarë, për imalisije erdhë i poshtë نمد الدين نتشتت ذا اتقى الله عليه وسلم ايثا يا رسول الله ترغم ترغم موه تقام ما بلغه الزوجة مكة الإسلام أبو سبب المسلم موه باقي فعال ترغم موه بازت كرسو اسلام, اي بيغامير عليه اثا خمس صلوات في اليوم والليلة الله يكبر بلغي فارز بسكو نماز برندة ديتس ذناتس فقال هل علي غيرها قال لا إلا أن تطوع أبدو ينثا أكم برسمة والتيرة پر پستيرة پاس كوفة پيغميري پر جيج إيو پر پستن سدى أي بكوار صلى الله عليه وسلم وصيام رمضان ذا جري من موائد رمضان ثا بدويني هل عليه غيرها أكم دشكا تيتر من الشمس ساموين رمضان ما جِرُوا قال لا إلا أن تطوع يو نوكي بلغيم برباس نسدان ولنطار بس تفا صلى الله عليه وسلم وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة فقال هل لي غيرها قال لا إلا أن تطوع بس تفا قامير يا برمان الزكاة سدوهت مضان الزكاة ذا يبدو ينثى eh, kam obligim tjetër dishka jashtë dhe qatët, tha ju, përpës për nëse dënë vëllën dhe ta. Pra, në pesko namaz, e kjo obligim, s'ke ma shumë tjera. Një muj a gjërim, e kjo obligim, s'kej obligim tjetër. Në zë qatë me dhanë pasuri, e kjo obligim, s'kej obligim tjetër, por ti kina filet tjera. Pas taj, pas i a tha pejgamberi këto, sallallahu قال فأدبر الرجل وهو يقول والله لا أزيد على هذا ولا أنقص هذا بس يدجكتو في على بدوين يأخذ شبينا بيجامير ذا تنش كم بريزنت هذا بهيت بورباثات والله لا أزيد على هذا ولا أنقص أصنو كم برتي شتوار أصنو كم برتي باكسوار يحشتونا كم ثاقب بكم Shtu që mi ka thonë, nuk i la mongu. Ja, pesko namaz dhe rrë dhe des. Sinceriteta i dhe në des të arapi. A më më shto nuk ishtaj, që të këmë nalë. Edhe mi paku, edhe mi shto nuk ishtaj. E pejgamire sallallahu aleyhi wa sallem, kërë në dëgjekte, dhe i spënin e i pëhes, dhe sadaka, afleha in sadaka, afleha in sadaka ka shpëtuar, nëse i përmbahat kësajna, nëse i përmbahat kësajna. Dini është i lehtë, la i lehtë, përse ka hadithi ka shumë dobi ne ju përna e këtu, që pe gamire e bojë në blikë më nëgjerimin, dhe pe tërëgën se nëgjerim është farës për farësëve të zotit, a në përse këto haqë nuk të cekë, po haqë i vje më vonë, ka ardhur, por Në anën tjetër, nëse dojmë më nalë ma gjatë këtë hadith, e që nuk është temi jo ja kjo, të rakëm pejga më njerë, sa vësëm, sa lehtë, sa lehtë është dini. Sa i lehtë është ti. Dini është i lehtë. Fali pas këtë në matë zotët. Dhe mësile. Dere të ndesë. Qa ati e zotë. Jepje ja, zëqatin nëse ke. Nëse s'ke bje. Hagjë se ka të sekë tu, po është sekë bende tjera, nëse ke mundësi më shku. Po nëse ke mundësi edhe i bje, mbeti a gjërim. Një mu i Ramazan për hatër të madhë të Allah. Do shumë për hatër të zotit. Të barë kjo të lalë. Së të që hadithet janë të shumëta, është hadithi Gjibrilit, pas taj, ku Gjibrili ka arë në forën të një njëri ju, Alehi Selam, dhe është të të përmë prej dhe ka qitë dhurt migu i të tina dhe ka fërgu i ta fërgu i ti, dhe ka dhanë, ja, Muhammed, më khëbërni janë në të regëm që është islami, a khëbër një anë iman, të regëm që është iman, a khëbër një anë lë ihsan, të regëm që është ihsani. Pa dithi i gjatë, e pasen fund të pyta atje për kiametin, e për nga mërë më dhe me lë mes ulu, alu, me në sajl, a të që vetë nuk e dhe ma mjë sësa kë që për vetë, atër e tha të regëm e lë e kiametit, e të rëgjët disa e kja mitit, alehi salatu selam, por, kër e vetit për islamin, i nga meri, tha, islam është në të shëtën la ilaha illallah, wa anë Muhammed dhe Rasulullah, me besu zotin haq, Muhammedin Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam, me fa namazin, me dhonë zëqatin, me gjëru Ramazanin, me kërihajin, nëse kemë ndësijit. Dhe kër shkaj li atë seke, pas të imanët e tjirë, dhe kër o largohë, pejga mirë i pyti vetë, Alehi salatu wa salam, e të druna me në hadha, a ditë ju kushke kë, kalu Allahu o Rasuluhu a alem, thanë Allah dhe pejga mirë i të edhinë, vëllë anë në këtë edhinë. Dhe hadha Gjibrilu e takum, ju allimekum, dinekum, kjo është Gjibraili, Kjo është Gjebrahili, sa shkaja ju jo, është dukmë, shkaja ju jo është dërgu, kjo është Gjebrahili, erdi me u amësuar juve dinin e ju. Me më u amësuar juve dinin e ju. Pra mja tërgu baza të dinit mësliman me. Jo është për e kamerit, drejtë përzirajti Alehi Salatu Salam, por edhe në prezencë të tjirë, në u amësuar mësliman të fejnë, në më kuptu mësliman, se çka kanë obligim, për atë madhe Allah të barë kjo e tala. Edhe këtë hadith ka shumë, në të rejdinja Allah të cilët krejtë atë, por ka shumë për të folur, ndërto, Allahu u e madhruar, ja ka mundësuar sahabëve me pa Gjebrailin a.s. ama në forë të njëriut. Por mi aftan. Dhe kjo është ikram, ndërë, Për të madhët dhe zëtë, për sahab të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ata të veçua të përzgjedhur për me shoqëru pejgamberin alayhi salam dhe për me qenë prezant me prezantu zbritjen e Kur'anit, plotësimin e fesë të shariatit e pastaj edhe me afërsile të tjerëve. Natyrisht se para gjermë ka shumë me folë, dhe flasim vazhdim inshallah taala por sot si hyrje kaç e vazhdojmë inshallah taala nesër assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh